Njëherë në 3 muaj, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, do të takohet me bordin e prindërve të shkollave për të njohur edhe më mirë problematikat në institucionet arsimore. Në këtë mbledhje të parë, prindrit të shqetësuar kërkuan ndërhyrjen e infrastrukturë dhe garantimin e sigurisë nëpërmjet rrethimit të këtyre institucioneve arsimore. Fëmijët 6 orë që rrinë në shkollë janë si në burg ose në izolim. Nuk mund të dalim sepse s'ka obor. Është parku i autobusave, ka parking makinash, është rruga e pashtruar. Jam në dini të gjithë inventarit të problematikës në shkolla. Bashkia do duhet marri përsipër disa nga këto rregullime. Ndojmë pak çaja njerëz njohur që kanë mbaruar kësa Baudin Gabrani, çaja njerëz që kanë, le themi, nga komuniteti prindërve që kanë një biznes, kanë një mundësi. Dhe unë besoj që po të bëjmë të dyja palët maksimumin, mund të takohemi herën tjetër me shumë nga këto probleme të zgjidhura. Të tjerë kërkuan rregullim të sinjalistikës dhe të automjeteve të transportit të nxënësve. Aty, duke qenë se është një ndër shkollat në 5 shkollat e insis 1, është buzë rrugës, aty mungon sinjalistika fare. Në gjithë rrugën kryesore nuk ka asnjë lloj sinjalistike. Fëmijët transportohen me furgona privat, gjë që shkakton një kaos të vërtetë, si në mëngjes ashtu edhe në drekë kur dalin fëmijët nga shkolla. Për furgonat kemi caktuar afat, kanë deri në fund të muajit, ndryshe do të gjobiten, që të gjithë duhet kenë sinjalistik shkollore. Një furgon nxënësish duhet dalloj qartësi nga i furgon mishi. Furgonat që funksionojnë si kuti sardelesh nuk do lejohen më. Studimet e bashkisë thonë se vetëm nga kufizimi automjeteve që furnizojnë marketet ka ulur me 50% të numrin e mungesave në orët e para në shkolla. Autoritetet e bashkisë dhe investitorët do të kenë një shkollë në patronazh për monitorim dhe për raportim të problematikave.